Deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saliani pritet të arrestohet sot pas dënimit me një vit burg për kallëzim të rrem. Prokuroria i bën kërkesë kuvendit. Kryeministri Rama takohet në New York me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden. Publikohet edhe fotoja familjare. Dy personat akuzuar për trafik ndërkombëtar të kokainës lihen në burg nga gjykata e Durrësit. Drejtuesi i organizatës i shpëtoi arrestimit. Ekonomia shqiptare përfitoi 2 miliard euro nga sektori i turizmit. Në 6 muaj, numri i vizitorëve të huaj u rrit me 20% krahasuar me vitin e kaluar. Përshëndetje të nderuar teleshikues, ky është edicion informativ i lajmeve këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Nga ora në orë, deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saliani pritet të arrestohet e të shkojë në burg pasi të përfundojnë procedurat e nisura menjëherë pas vendimit të apelit të një dite më parë. Vetë Saliani ndodhet në selinë e Partisë Demokratike, nga ku deklaroi se ai ishte viktimë hakmarrjes politike të Edi Ramës pas denoncimit që i bëri vëllai të Fatmir Xhafaj. Deputeti Ervin Saliani ka vendosur ta presë në selinë e Partisë Demokratike urdhrin e prokurorit për arrestimin e tij dhe vuajtjen e dënimit me një vit burg. Saliani ka marrë pjesë në mbledhjen e grupit parlamentar të thirrur pikërisht për dënimin e tij dhe ka dalë në një konferencë për gazetarët për të sqaruar të vërtetën e tij në lidhje me dënimin për kallëzim të rrem. Bashkë në ekipin ligjor që në mëngjes të gjitha provat për të bashkë në ligjor dhe për të depozituar në SPAK. Si pas Salianit, dënimi i tij është sulm politik ndaj opozitës. Unë nuk shkoj në burg si ka uzuar si prem, si që përëndon gjukata e kumatave të Berlindës të Bosës, apo genzëve përfajsus, ishë përfajsus në Parti Socialiste në KQZ, të cilët dhe sot, po dhe marrë shkistën e certifikatës familjare, ka tre qerekon e familjes punuar të punësuar në dogana. Por shkoj si një politikan i ri i opozitës, si një model i ri që ka dëshmuar me prova shqiptare dhe italiane në rastin konkret për fshirën e ministrit dhe familjes të ti në narkotrafik. Saliani tha se Burgosja nuk do të ndaloj atë që të bëj opozit kundër qeverisë. Dhe i në sëvashu dhe të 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 Për të isha ka, së më dojë që ka një të komunikimit, të vetojnë me lejonë në lepër në burë, për të shkurë të gjithë formë në komunikimit, për diskutim që izolimin tim e kanë bërë dhe bërë një shtetit, nuk është kjo forma tim, po themi, e para në qyre komunikimit, në përmjet rjetëve tjetarëve apo televizionet. Në fushatë, unë preferoj të takoj qytetarët dhe tim të do, në shumë moment, me orë dhe gjata duke i kufizuar të themi në dy të orë periodën e gjumës. Ndërkaq, Saliani i lajmëroi se grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të dorëzojë në SPAK një kallëzim penal ndaj ish-ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj, duke i kërkuar prokurorisë së posaçme të hetojë pasurinë e tij, për shkak se vëllai i tij është dënuar për trafik droge dhe preket nga ligji antimafia. Më herët gjatë ditës, prokuroria Elona Alvora, që u shërtua për të ekzekutuar vendimin për të, dorëzoi kërkesën për arrestimin e Salianit në drejtorinë e policisë së Tiranës. Në dokument thuhet se dënimi i Salianit fillon nga kjo e premte dhe do të kryhet në një burg të sigurisë së zakonshme. Vendimi është dërguar edhe Kuvendit të Shqipërisë, duke qenë se Saliani gëzon statusin e deputetit. Ervin Saliani u shpall fajtor për dosjen Babale, ku përmes një audiopërgjimi të publikuar në vitin 2018, akuzoi vëllain e ish-ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj, Geron Xhafajin, si trafikant droge. Për më shumë detaje mbi arrestimin e pritshëm të Ervin Saliani, do të lidhemi tani me gazetaren tonë Olta Blaçeri, e cila ndodhet në selinë e Partisë Demokratike. Përshëndetje Olta. Përshëndetje. Dje dhe sot Saliani ka deklaruar se do të paraqitej vetë në polici për të mbyllur procedurat e dërgimit në burg, por deri më tani ai nuk është paraqitur. Ku ndodhet ai aktualisht dhe çfarë po ndodh në PD?
Duket se orët e fundit kanë sjellë ndryshime të rëndësishme në strategjinë që Partia Demokratike dhe deputeti demokrat Ervin Saliani do të ndjekin në raport me vendimin e gjykatës që dënoi atë me një vit burg. Zoti Saliani ka ardhur që në orën 9 të mëngjesit në selinë e Partisë Demokratike, ai është takuar me figurat kryesore të PD-s. Në orën 12 në mesditë ai ka marrë pjesë në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, i cili po vazhdon edhe në këto momente që ne flasim. Zërat kryesor të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, shumica e grupit parlamentar të Partisë Demokratike ka propozuar që opozita të reagojë në mënyrë radikale për të mbrojtur Ervin Saliani. Propozimi që erdhi fillimisht nga zoti Gazmend Bardhi, i cili është nën kryetari i Partisë Demokratike dhe kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ishte që deputetët, figurat kryesore të Partisë Demokratike së bashku me Ervin Saliani, të gujohen në selinë e Partisë Demokratike dhe të mos lejojnë arrestimin e Ervin Saliani. Sipas tyre, dënimi i Saliajit është një dënim politik, është një akt lufte, siç e cilësoi Sali Berisha dje dënimin e Saliajit. Kështu që gjithë opozita duhet të reagojë politikisht ndaj një sulmi që sipas tyre është politik. Ata kanë theksuar gjatë mbledhjes së grupit figurat kryesore të PD, zoti Bardhi, zoti Noka, zoti Ed Baloka, deputetët Bledion Albati, Aslan Dojani, që duke qenë se ky vendim për tash një sulm ndaj opozitës, se gjithë opozita duhet mbroj Saliajin dhe duhet të vendosë të mos e zbatoj këtë vendim gjykate. Shumica e grupit parlamentar deri në këto momente që ne flasim është mbështet propozimin që deputetët e PD-s së bashku me Ervin Saliajin të ngujohen selinë e Partisë Demokratike të mos lejojnë arrestimin e tij. Deri në këto momente që ne flasim, Ervin Saliani është ai i cili është të shfaqur skeptik dhe ka ngritur disa dilema se çfarë ndodh me mos zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Për këtë arsye, më falni, me vendimin e gjykatës së apelit. Për këtë arsye në këto momente që ne flasim, ende nuk kemi një vendim zyrtar të Partisë Demokratike, por mund të themi se tashmë Partia Demokratike do të shkojë drejt radikalizimit e vetë dorëzimit deputetit Ervin Saliani ka pak gjasa të ndodhë. Të falenderoj Olta për të gjitha informacionet e drejt për drejta, ne tani do të vijojmë me të tjera zhvillime. Gjatë qëndrimit të tij në New York, kryeministri Edi Rama është takuar me presidentin e Shteteve të Bashkuara Joe Biden. Rama ka postuar në rrjetet sociale një foto krah presidentit amerikan. Të dy liderët shoqërohen nga bashortet e tyre. Kryeministri ka qenë në një vizitë disa ditore në SBA, ku fillimisht mori pjesë dhe foli në takimin vjetor të Kombeve të Bashkuara Samiti për të ardhmen. Rama pati edhe një bashkëbisedim me përfaqësuesit e shoqatave të shqiptarëve në Amerikë. Dy pjesëtarë të grupit kriminal që trafikonte kokainë nga Amerika Latine janë lënë në burg nga gjykata e Durrësit. Emrat e tyre u zbuluan pas hetimeve të zhvilluara nga autoritetet italiane në bashkëpunim me SPAC. Organizatës ju bllokuan 10 milion euro pasurisë dhe qindra kilogram lënë narkotike. Arianit Maloku dhe Jurgen Kaçurri u lanë në burg këtë të premte nga gjykata e Durrësit, mas e cila ishte caktuar më herët edhe nga drejtësia italiane, e cila disa ditë më parë firmosi 61 urdhër arreste, nga të cilët 12 janë shqiptar, ndërsa u ekzekutuan 21 nga totali në bashkëpunim edhe me SPAC. Ndonë se prokuroria e posaçme u përfshi në këto operacion, çështja u ndoq përsa i takon vendimit mbi ekstradimin ose jo nga gjykata e Durrësit, e cila ka juridiksion mbi zonën ku ka ndodhur arrestimet, konkretisht në Manës. Arianit Maloku dhe Jurgen Kaçurri janë pjesë e grupit të Kreshnik Budla Farukut, kreu i grupit kriminal me të njëjtin emër. Policia kontrolloi 21 banesa me qëllim kapjen e Farukut, por pa rezultat. Gjatë aksionit të sëmërkurës u vu në pranga vetëm Arianit Maloku dhe Jurgen Kaçurri, ndërsa 10 të tjerë, antar të grupit, vijojnë ende të jenë në kërkim. Ky grup i strukturuar kriminal ushtronte aktivitetin kriminal të trafikimit të kokainës nga vendet e Amerikës Latine në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian, kryesisht Italisë. Sipas SPAC, organizata ishte përfshirë edhe në pastrimin e parave nëpërmjet një rrjeti të gjerë kompanish, të drejtuara nga një organizat italo-kineze e krijuar për këtë qëllim, e cila kishte lëshuar fatura false me një vlerë prej rreth 375 milion euro. Pas disa muaj shkërkimesh, policia e Fierit ka arrestuar 33 vjeçarin Kreshnik Gashi, i cili akuzohet se së bashku me vëllain në dhjetor të vitit 2023 kanë vrarë Elton Javorin. Ndërkohë vëllai i tij, Agim Gashi, vijon të jetë në kërkim.
Më 7 dhjetor 2023, Elton Javori, 41 vjeç, u ekzekutua sa po doli nga shtëpia. Ai kishte vetëm 2 javë që ishte kthyer nga Gjermania dhe ishte ndjekur prej ditësh nga ekzekutori i tij, Agim Gashi. Krimi besohet të ketë patur motiv hakmarrjen pas përplasjeve mes grupeve kriminale në Thjerr. Ministja e Turizmit Mirela Kumbaro deklaroi sot se numri i atyre që vizituan vendin tonë në 6 mujorin e parë u rrit me 20% krahasuar me 2023-in. Sipas Kumbaros, bumi i turistëve ka sjell 2 miliard euro të ardhura në ekonomi. 2 miliard euro u futën në ekonominë shqiptare vetëm në 6 mujorin e parë të vitit, fal bumit turistik. 8.5 milion vizitorë të huaj e mbyllën muaj ngusht, ku është edhe, le të themi, periudha e pikut të sezonit veror, duke shënuar 20% më shumë se sa e njëta periudhe vitit kaluar. E shprehur kjo dhe në shifra ekonomike, ku praktikisht kemi një rritje me 23% të të ardhurave që kanë hyrë nga sektori i turizmit për 6 muajt e parë krahasuar me vitin e kaluar. Në ditën botërore të turizmit, gjatë një konference ndërkombëtare në Tiranë, ministrja Kumbaro shprehu nevojën për bashkëpunim rajonal në këtë fushë, që të ofrohet më e mira për turistin. Nuk jemi në konkurrencë dhe në garë me askënd. Nuk e kemi menduar për asnjë moment të vetëm se si Shqipëria e rrethuar nga gjigantë të turizmit, Italia, Greqia, Kroacia, po përmend 3. Nuk hynë në garë. Ne mendojmë që ne gjithë bashkë jemi komplementar, plotësojmë një hartë turistike dhe gjithë bashkë vetëm ndihmojmë njëri tjetrin. Mirela Kumbaro përsëriti se për zhvillimin e mëtejshëm të turizmit në Shqipëri, duhet që vendin ta vizitojnë më shumë turistë elitar, që shpenzojnë më shumë, me qëllim që të përfitojë ekonomia shqiptare. Nga dita e nesërme nis regjistrimi në universitetet për raundin e dytë i përbërë nga 5 faza 48 orëshe. Maturantët do të kenë mundësinë të regjistrohen në universitetet me kuota të mbetura në një proces që do të zgjasë 10 ditë. Me interes të lartë mbeten degët e mjekësisë së përgjithshme, inxhinierisë dhe arkitekturës. Në këto degë kuotat janë ezauruar plotësisht duke përfunduar procesin e regjistrimeve që në raundin e parë. Transformimi i Tiranës është vlerësuar edhe nga organizata e kombeve të bashkuara. Nga New Yorku, kryebashkiaku Veliaj njoftoi edhe planet e reja për zhvillimin e kryeqytetit. Kryetari i bashkisë Erjon Velia i vlerësoi pjesëmarrjen e kryeqytetit në panelin e OKB-s për zhvillimin e qëndrueshëm të qyteteve në New York si një privilegj dhe shpërblim të punëve që kanë transformuar Tiranën. Nga New Yorku, ku ishte i ftuar në Komisionin për Zhvillimin e Qëndrueshëm Urban, Velia i tha se Tirana do të vijojë të investojë te mbjellja e pemëve, korsitë e biçikletave dhe hapësirat pedonale. Ka qenë një javë jashtëzakonshme në New York, ku Tirana është bërë pjesë e panelit sekretarit përgjithshëm të OKB-s për qytetet, një panel i cili përfshin kryetar bashkie nga Rio, Parisi dhe për Tiranën tonë është një privilegj jashtëzakonshëm që jemi në këtë nivel dhe që shembullin e Tiranës të mund ta ndajmë me të tjerët. Tirana nuk është perfekte, po pemët që janë mbjell, korsitë e biçikletave, hapësirat pedonale që janë krijuar tek Sheshi Skënderbej, tek pazari, liçeni Farkës, liçeni Tiranës kanë kontribuar që ajri të jetë më i shëndetshëm. Tre projekte të reja janë dakordsuar me kryetarin e bordit të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim. Bashkë me Fondin Shqiptaro-Amerikan në muajin tetor, dy partneritete të reja mbas mikrofolis dhe qendrës Tumo tek piramida që i shërbejnë fillimisht fëmijëve të vegjël dhe pastaj adoleshentëve nga 12 deri në 18 vjeç, do të vazhdojmë një fazë tjetër të shërbimeve digjitale. Velia i tha se pas vlerësimit për qenien në 10 kryeqytetet evropiane më të gjelbra nga Agjencia Evropiane e Mjedisit, me zbatimin e projekteve të reja synon që Tirana të konsiderohet si qytet i punëve të së ardhmes. Kryeministri hungarez Viktor Orban, vendi të cilit mban presidencën e Bashkimit Evropian, deklaroi në Shkup se Ballkani duhet të bëhet sa më shpejt pjesë e Unionit. Ai vlerësoi përparimin e shteteve të rajonit duke theksuar se Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria meritojnë më shumë nga sa ofron Brukseli. Antarësimi i vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian duhet të jetë prioritet i Bashkimit Evropian.
Kështu u shpreh kryeministri i Hungarisë Viktor Orban gjatë një konference të përbashkët për shtyp me homologun e tij të Maqedonisë së Veriut, Hristijan Mickovski. Sipas tij, vendet e Ballkanit Perëndimor meritojnë shumë më tepër se ajo që ofron Brukseli. Ne, si kryesues të BE-s, vlerësojmë se duhet të vihet në rend të ditës antarësimi i vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe të përshpejtohet procesi antarësimit të Maqedonisë së Veriut në BE. Dua të them diçka për vitet e kaluara. Vendet e Ballkanit Perëndimor meritojnë më shumë se sa kjo që po marrin nga ajo që Brukseli ofron. Sa kaq, Orban theksoi se shkupi nuk duhet të mbetet pas Tiranës për të bërë pjesë e Unionit. Maqedonia e Veriut është vend kandidat për antarësim që nga viti 2005 filloi bashkë me Kroatët. Në vitin 2008 morën mendimin pozitiv bashkë me Kroacinë. Kroatët janë antarë të BE-s, ndërsa me Maqedoninë e Veriut akoma nuk kanë filluar negociatat. Republika e Maqedonisë do të mbetet edhe pas Shqipërisë, që unë nuk shoh arsye për këtë. Kryeministri i Hungarisë deklaroi se i ka dorëzuar kryeministrit Mickovski një propozim për zgjidhjen e konfliktit mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë, si alternativë për zhbllokimin e rrugës europiane të vendit. Ai u shpreh gatshëm që të jetë ndërmjetësuesi mes palëve. Ndërkohë, në fjalën e tij, Mickovski e vuri theksin tek marrëdhënia e mirë mes dy vendeve dhe bashkëpunimi i tyre. Diskutuam për projektet strategjike si korridori energjetik që lidh Ballkanin me Hungarinë e që ka një rëndësi të madhe për sigurinë energjetike dhe rritjen ekonomike të gjithë rajonit, dhe bashkëpunimi ynë me Hungarinë do të jetë kyç. Kryeministri i Hungarisë Viktor Orban, i cili aktualisht kryeson presidencën e Bashkimit Evropian, ishte në një vizitë dyditore në Maqedoninë e Veriut. Ky vit ka qenë i mbushur me ngjarje artistike në Elbasan dhe kështu pritet të jetë deri në fund të dhjetorit. Një nga shfaqjet premier që do të ngjitet në skenën e teatrit Skampa është pjesa Horoskopi Babilonas. Historia, trashëgimia dhe bukuritë natyrore nuk janë asetet e vetme që gjallërojnë jetën në qytetin e Elbasanit, pasi qendra e artit të këtij qyteti ka bërë gati një kalendar artistik deri në fund vit. Të rinj si puna juaj. Horoskopi Babilonas me regji të Spiro Dunit është premiera e cila do të çelë sezonin kulturor në teatrin Skampa. Ndërsa drejtuesi i qendrës së artit, Klin Silala, na prezanton me rrisit e sezonit të ri kulturor. Ne po vazhdojmë me projektet tona të cilat kemi në kalendarin artistik të qendrës së artit Skampa, siç është festivali mbarkëmtar i orkestrës së Harçeve. Gjithashtu do vazhdojmë me edicionin e katërt tashmë të bërë traditë në Elbasan, që është porta e poezisë elbasanase. Projektet do të vazhdojnë, fokusi do të jetë pastaj vazhdim të 80 vjetorit çlirimit të Shqipërisë, që është ngjarje më përgatitemi për natën gala. Përgjatë gjithë vitit në skenën më të madhe dedikuar artit dhe kulturës, atë të teatrit Skampa janë parashikuar të vihen mbi 42 shfaqje. Pjesa më e madhe e tyre i është dhënë aktorëve të rinj, ndërsa korniza plotësohet me koncerte dhe aktivitete të tjera artistike. Publiku jo vetëm e shijon artin, por shpesh është edhe një kritikues i mirë i tij. Elbasani ka një publik tepër fanatik, pra është qytet i cili e do artin, është kërkues ndaj artit, është kritik ndaj artit dhe kjo bën mirë. Dhe e them dhe kur bashkëpunoj me regjisorët që spektatori elbasanas aty është, pra ne kemi spektatorin, ne kemi arrit të asigurojmë sallën, por nuk është vetëm kjo gjë, është që ne duhet ta kënaqim dhe duhet jemi në pritshmëritë që spektatori elbasanas ka. Pas Tiranës, Elbasani është qyteti i cili i ka dhënë një hapësirë të konsiderueshme eventeve kulturore. Kjo ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë ndahemi këtu.